Partia Bashkimit për të Drejtat e Njeriut, në përfundim të komunikimit me forcat e tjera politike, aleatë dhe jo vetëm, ju komunikon vendimin se në zgjedhjet administrative të 21 qershorit do të kandidoje vetme, jashtë koalicioneve të majorancës dhe opozitës. Të shtunën, në datë 25 prill, Këshilli i Përgjithshëm i Bashkimit Demokratik të Minoritetit Etnik Grek, Omonia, do të bëjë përzgjedhjen e kandidaturave për bashkitë ku jetojnë tradicionalisht dhe në numër të konsiderueshëm pjesëtar të këtij minoriteti. Vendime këto që do të miratohen në mënyrë definitive nga strukturat drejtuese të partisë Bashkimit për të Drejtat e Njeriut. Synimi është prania elektorale e PPDN-s në 100% të njësive administrative të paktën në nivel këshilli. Paralelisht, deri në përfundimin e afateve ligjore, PPDN do të ndjek nga afër situatat lokale në bashki të veçanta për të evidentuar mundësitë të ndryshme bashkëpunimi me forcat e tjera politike.